doar cash în atunci că știi că am o să liquidatorii se dica ce am liquidatorii pe 4 de edhe ku vetëmen vetëmen stemën e ka pas një dhe dhe një dhe dhe edhe ajo veturesh asë një herë një pa një gjithë zonë për asë një elementi më të vogë në komunë edhe për më tonë që ka me qenë ma shumë se 50% ka një bërë të të vratirë në nuk e një fara në pravejën ato dhe të mundë qysh asë këfilë mundët në rejtë në rejtë njëri po hapisisht shpesh në rëtonë e lokale nuk të varet shumë e që ka përtu po varet edhe që shpo dhe minimali për një e këto në kontest ajo në vogla jo në ka njëherë dhe matë rezikshme pëse jenë matë rezikshme se kemi shumë raste që pastaj e përkallojnë dhe në ndalje njërzore si kërë janë e si dëmës kjo prejhet së përton betë në këta në anë përton në prejhet në kërë vje shë që e ndamje këtë ndarë qytetarë se janë e të prejhet në shumë edhe abuzuse ka njëherë abuzuse për në nivel përgjire dhe nivel përgjire dhe nivel komunal e pastaj ajo ajo për efekton pastaj edhe dhe e një shkollë edhe dhe një shkollë edhe dhe të mësusja e cila të dhe mbëna klasës një nda një nda të një nërgjë për patinës ta një shonë që që përgjësisht në gjenë që që është një civile dhe kuj konkretisht në pas shumë rol në aktiv, jo vetëm në aspektin e monitorimit zgjedhjeve edhe pikave me të cilat përbalet si pas në bërë kjile atyre të cilat vendosin edhe ashtë të domas dërshme në e cilë fëshatën në në nërë nësën për të duhet futej ma fede në njërë që spakut publikut nga asë të caturën në në nërë në bo me dije që kre që të që ka përthuver nuk janë kre që ashtu asë në aspektin e zmadhimi të gjanave të shibojnë këta kandidat për kryetarë që dojnë me ma pozitër ose në këtë një probleme për eci me inovacione këshet asë se këta kryetarë të cilët i kanë hargju këtë parët në rëndit e vetashme të me për me këtë parë Shëshria Civili është dhe përësu në për zona ma për të telan një që mundit saksish komunë me vështë jam të veta që i ka se cila komunë me po adhe ka njëzorë që është një civili dhe të me dhe që me ndihmu, me dhëmë, me dhëmë zonë që atë e tim që që përmë të fillu ma shumë. Se më ndukë që kjo sfera politike e njëtë që ka me shku. Shume shtirë në me ndu që për një periud tjetër kohore, ose shpejt kohore, kemi mund me pas në ndryshim. Ata e në bindu, për shambu, që në përbjen me ma, për shambu, nga zmenu, që e ma familiarizu. Ajo është i bindu që pas i ka fitu së të zjedhe në përshku, se të shku në baletarë, do po është një bindur që pasi ka vitu ishtë të zjedhe edhe të djetë tjera sigurisht ka me qenë të vetar, është një bindur në vetën e tim, nëjse aje thotë dhe në bindur e astekuatë, dhe po është ma... Kemi bëjmë me një mentalitet në cilin në të vërtet nga duhet zbashkën në gjithë forma se që ishme një të një gjitha të vërtet. Pa ndërët shumë.